Pavarësisht se janë paralele me mësim në gjuhën shqipe, nxënësit e klasës së 5 të shkollës periferike Kirile dhe metodit të fshatit të Presil të komunës së Krushevës, tre lëndë zhvillojnë në gjuhën maqedonase. Siç na treguan vetë nxënësit, në maqedonisht zhvillohet ora e shkencave natyrore, arsimi teknik dhe informatika, si dhe arsimi fizik. Nxënësit u ankuan për vështirësi në këto lëndë, për shkak se akoma nuk kanë arritur njohuri të mjaftueshme në gjuhën maqedonase. Të cila lëndë keni më vështirë? Te lënda e shkencave. Pse, për shembull, si e zhvilloni orën? A e kuptoni atë që ka ju fletë mësuesja? Neve e kuptojmë, ama nuk e dim si ta shpjegojmë. Edhe s'dim si çfarë të lexojmë, s'dim si të lexojmë. Po, kur na pyet, kemi probleme, disa, nuk mundemi t'i shpjegoj. Si kuptojnë, do më të në lëndën arsimi teknik me mësuesën? Po, edhe me atë më shumë punojmë në kompjuter, bëjmë disa gjana, ama prapë se prapë nuk mundemi të kuptojmi shumë mirë. Mësim dhënësi Vedat Zeqiri tha se këto lëndë në gjuhën e maqedonase zhvillohen në qenë nga fillimi i këtij viti shkollor. Ai pranoi se nxënësit kanë ankesa të shumta për këto lëndë, duke shtuar se nga ora mësimore dalin thuajse pa kuptuar asgjë. Shkaku mungesës të kuadrit vjet kemi pas, më po këtë vit deri në konkurs na kanë thënë se dojnë mbaje. Po e kanë vështirë shkaku se në gjuhën maqedonase mësojnë nga klasa e 4. Ke shkencë natyrore kërkan direkt mësim, shpjegim. Ndërsa ke ana tjetër që gjuha maqedon për shembull mësojnë shkronjat, edhe nuk mundet shkronjat të mësohet, tregohet shkencat, shpjegohet, jap shpjegime. Do të thonë shkronja nuk i njeh, e tjetra i kërkan të jap shpjegime ose lexim. E kanë shumë vështirë. Të revoltuar janë edhe prindërit, të cilët e thanë se tashmë disa herë kanë kërkuar zgjidhje të kësaj çështje. Si është reagimi i fëmijëve, do të thonë kur ballafaqohen me një lëndë që duhet të jetë në gjuhën shqipe ndërkohë që mësojnë në gjuhën maqedonase, kanë vështirë? Po, vështirësi e madhe. Normal, vështirësi e madhe. Për shembull neve, që thonë nuk kemi plakun edhe kemi vështirësi të polisht një gjuhë tjetër. Po jo një fëmijë 9 vjeçar, 8 vjeçar. Si do dija maqedonisht fol? Kur maqedonisht në mësojnë prej klasë të 4? Kur maqedonisht në klasë të 4. Në 2 orë në javë. Nga shkolla qendrore Kirile dhe Metodi të komunës së Krushevës e thanë për Alisatë se orët të zhvillohen në gjuhën maqedonase për shkak të mungesës së kuadrit shqiptar adekuat për këto lëndë. Sipas drejtuesve të shkollës qendrore, në dhjetor pritet të hapet konkursi i ri për këto lëndë, pasi paraprakisht Ministria e Arsimit të jep pajtueshmëri për këtë konkurs. Për momentin në shkollën periferike të fshatit Presil mësojnë 44 nxënës, nga klasa e parë deri atë të 5. Pavarësisht problemeve të shumta me të cilat të përballen nxënësit e kësaj shkolle, ata kurrë nuk humbin entuziazmin për gjuhën shqipe, as sot më 28 nëntor.